Një grup nxënësish nga qyteti Krujës kanë vizituar qytetin e Korçës gjatë këtyre dy ditëve duke e cilësuar si një qytet me kulturë të veçantë. Drejtoria e shkollës Alma Avllai thotë se përzgjodhen për të vizituar Korçën si një qytet me histori dhe kulturë të veçantë. Ndaj vizita e tyre filloi me fshatin turistik të Voskopojës, ku vizituan kishat dhe do të vijojnë më tej me qytetin e Korçës, ku do të ndalen dhe në muzeumet. Por mua është disa të herë që vizitoj qytetin e Korçës. Çfarë përshtypje keni për këtë qytet? Ka pamje të bukura, por mbi gjitha ka qytetari. Njerëzit janë goxha qytetar. Me dy çfarë vende do të vizitoni? Ne ishim brëm në Voskopoj, vizituam shkollën e parë shipe, tash po vizitojmë katedralen dhe me sugjerime do të shohim dhe muzeun e Bratko. Për nxënësit kjo ishte era e parë që vizitonin Korçën dhe mbresat që i kalon ky qytet ishin pozitive. Kemi ardhur në ekskursion këtë vit me klasën dhe përshtypja ime e parë faktikisht ishte një qytet tepër i veçantë historik. Sidomos mësëntore e parë shqipe edhe vet kisha ishte shumë e bukur. Po për ju, është era e parë? Po, është era e parë që vi këtu në Korçë, edhe Korça mua më duk një vend shumë i bukur, shumë monumente kulturore dhe historike që më lanë shumë bresa.